Po në drejtën e kemi ndjekur, e kemi ndjekur partizanin, ju vetëm të ndeshe, por partizanit paka shumë dhe në gjdo ndeshe, për luan dhe tashmë, e kemi kuptuar se qëfar stili loje ka. Partizanin nuk del, nuk del në aventur, luan, luan me qëtësi, nuk kërkon të krejoj shumë raste, do të ato raste që ka e shfitë dhe më pas mbrojt mirë, jo se rri vetëm mbrojtje, edhe në ndeshin ku lutëm ne, shënoj një gol, dhe më pas arriti të menagjoj shumë mirë ndeshen, ne kishim raste tona, por Ka gjithu një stil loj, kupto, të ka bërë punët i, ka një futbolist për mendimit tim si që është Telushi, i cili kur do të luaj fort, luan fort, kur duhet të mbaj topin, në mbaj topin, pra mendoj që Telushi është lojtari kryesor, kryesor i parizon, e ka pasur dhe herë tira futbolist të tilë, por mendoj që është lojtari kryesor dhe për bët diferencen. E edhe kur të bëjmë deshe në... E ka përdi një e... do të këtë faktin që partizani në kryes, këndërbeu, të juve më pasë? Partizani nuk është... Sinqerisht të anis. Nuk është e parë partizani që është, është par, në kërëje. Kjo, kjo atmosferë si është në, në kampin ku kësë janë. Nuk është e parë që është, <laughs> është par, në kërëje. Partizani ka qenë historikisht në kërëje. Vëndë parë vëndë dytë gjithmonë ka qenë partizani. Nuk është e parë që është aty ku është. është me mëritë të plotë, por ne e dimë pra se si po luam partizani. Edhe ne kur të luajmë në ndeshin tjetër, nuk do luajmë si Pikat e dobla të partizanë nuk po t'i kërkoj, sepse po i nëzore, pasaj do ndryshon një strategjin. Shumë pak pikat dobla, shumë pak. Shumë pak pikat shum dobla. Me këtë skuadrë që po shikoj, jonë shumë pak.